Pyetja e parë dhe më e njëjshme që në fakt po diskutohet është ai ka dhënë dorëheqjen vërtet apo se ka dhënë dorëheqjen vërtet Lulzim Basha. A ka ikur vërtet apo s'ka ikur vërtet? Formalisht ka dhënë dorëheqjen. A është dorëheqja dorëheqje që do të thotë largohet nga pushtetin Partinë Demokratike, pra dorëzon pushtetin Partinë Demokratike, kjo mbetet për fal bardh. Kam haruar dhe dua t'i kërkoj ndjes. Kam haruar kam në lidhje Skype kam gjithashtu edhe Dorant Vojkën nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dorant, përshëndes. Ndjes për ndjes për këtë nxitimin për të filluar me njëherë bisedën e bërë. Gjithsesi, ndiu i lirë të futesh në bisedë sikur ti jesh në studio. Po, bardhë. Do të thon, akti dorëheqjes është dhe duhet përshëndetur sepse çdo akt dorëheqje edhe i pasinqert tjetër është një gest që duhet marrë në konsiderat, edhe pse është i vonuar, do duhet ta kishte dhënë dorëheqjen më njëherë pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit të vitit kaluar. A do jetë kjo një dorëheqje reale, që do të dorëhiqet nga pushteti që kanë Partinë Demokratike dhe lejon proceset të ndodhin, kjo mbetet për tu parë. Duke qenë se është e shoqëruar dhe me një deklarat të grupit parlamentar, ose të shumicës antarëve të grupit parlamentar, ngjanë si një përpjekje, po themi gjenuine, që të shkohet drejt një procesi bashkues. Do ishte e udhës si demokratët bashkoheshin vetë dhe të mos kishin nevojë për të thritur ndërmjetësim, nuk është e hijshme për nivelin kulturor të një shoqërie që të kërkojë ndërmjetësimin e partive popullore europiane për të marrë vesh ne me njëri. Siç thuaj në deklaratë. Siç duhet në deklaratë. Po të kisha qenë në grup do kisha kërkuar me këmbgulit mos ekzistonte. Ja, është kjo atmosfera e mosbesimit dhe gjithsecili tani me sa duket po, kërkon t'japi sa më shumë garanci për sinqeritetin e lëvizjes. Kujt t'i japim garanci? T'i japim njëri tjetrit, nëse ne sepse aty është ndodhur, aty ka ndodhur çarja dhe është mosbesimi midis palëve. Nëse ne nuk jemi të zot, të merremi vesh, nuk do na pajtoj dot dikush tjetër. Kjo nuk është një çështje gjyqësore, do të ndajmë, por vajte atje do ndahesh, nuk do bashkohesh. Do të mendoj që Basha ka dhënë një mundësi, s'ka rëndësi, unë jam skeptik për vete, por ka dhënë një mundësi. Dhe kjo mundësi duhet parë në kohë se si për mënyrën se si është formuluar e gjitha, dhe a është një shkëputje e vërtetë. Në Shqipëri unë di raste dorëheqjesh nga posti kryetari dhe mbaj mend dy, nga Fatos Nano. Në 99-ën, mos gaboj, po ishte dha dorëheqje në pranverë në 99-ës, ishte një dorëheqje sfiduese. Ishte një dorëheqje natyrë sfiduese. Jap dorëheqje dhe përballë me kryeministrin dhe zëvendëskryeministrin, Majko dhe Meta në atë kohë. Ky ishte një bëri një tur të vetin dhe u rikthye dhe e mori partinë me vota. Dhe dha një dorëheqje në 2005-ën që ishte dorëheqje largimi nga pushteti, pra e lëshoi pushtetin. Unë nuk e di e çfarë natyre do jetë kjo dorëheqje, zoti Basha. Po nëse Basha paralajmëron një tur në bazë, mund të jetë një lëvizje si e Fatos Thanos? Pra që të filloj dhe ai një foltore tashmë me bazën dhe të filloj ta kjo, si thua, ta krijoj ai kontaktin dhe narrativën e tij. Kjo nuk do ishte dorëheqja që unë do doja, sepse unë e kam konsideruar Bashën një nga pengesat, mund të them dhe pengesën e parë që ne kemi drejt një procesi për të rritës në bashki, në parti, por në tjetër mënyrë dorëheqje me rikthim nuk mund të ketë. Pse? Ka disa arsye politike që çojnë në dorëheqje. Këto arsye politike nuk u shbën, janë aty. Si për Bashën, dhe për tjetër arsye kam thënë që dhe zoti Berisha nuk duhet të kthehet, se arsyet politike që çuan largimin e tij, rënja jonë në opozit në ndrejtimin e ti, nuk është bërë. Statuora morale. Ne... E ke statuora morale, këta e ke... Politike, basme. Politike morale, si duhesh jo, politike. Jo, këtu po themi, o është morale, o është rëmë bazume në regullë. Morale politike, po deshe, po flasim për politik. Nuk është statutore, nuk është. Nuk është, në mën kanë drejtë në ana statutore. Nuk thashë s'kanë të drejtë. Kanë të drejtë në ana statutore. Në ana statutore, po të gjithë. Nana morale, jo. Nana morale, jo. Dhe nga ana logjikës politike, jo. Dhe nga detyrimi që kanë që të dy, për Balteje, me dhe çdo demokrati tjetër, që mos ta mbajnë më peng. Ta çlirojnë këtë parti, se këta të dy e mbajnë peng.